Me 13 maj 2023, unë sekretari Partisë Demokratike Dega Kruaj, një ditë përpara zgjedhjeve, pas një takimi me strukturat, erdhi me të takoj antari PD-s Bedrim Murati, për të më kërkuar makinën me cilën e kisha marrë me shera, pasi kishte punë familjare. Po atë ditë kishim takim me komisionerët dhe bashkë me kandidatin zhvilluam takimin me strukturat. Më pas kam telefonuar Bedriun dhe pas disa thirrje më është përgjigjur duke më thënë se në kthim e kanë ndaluar në rrugë policia e Krujës. Shkova në komisariat, u takova me shefin e krimve duke kërkuar informacion se pse është ndaluar antari PD-s. Në kanë thënë që është ndaluar sepse janë zgjedhur lista publike zgjedhore dhe vlerë monetare, e cila rroga e bashkëshortes së tij. Listat ishin të mijat dhe zyrtare të aksesueshme për KD në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Tre ditë më parë, me telefonoi një person nga SPAK-u, ku duhet të shkoja të jepja një deklaratë shkova të nesmen, dhe pas marrjes në pyetje prej 7 orëve, më sekuestruan telefonat. Kjo ishte surprizë për mua. Konfiskimi telefonave të mi personale është presion ndaj meje. Sekretari i Partisë Demokratike Dega Kruaj nuk më kanë lejuar as të telefonoj familjen time me telefonin tim. I bëj thirrje SPAK të mos mbetet peng i presionit politike.